Përshëndetje miq. Kam pas disa pyetje nga njerëz të ndryshëm që sidomos mësues, pra persona që u duhet të japin mësim edhe online, se si mund të zhvillojnë një klasë të përbashkët, idealisht pa kosto, dhe ajo që doja t'ju tregoja shumë shpejt është një mënyrë se si ju mund të logohen nëpërmjet Skype-it. Dhe Skype-i madje rishtazi për t'ju përgjigjur nevojave të shumta të përdorësve të vet ka krijuar edhe këtë që quhet Meet Now. Pra është opsioni Meet Now. Dhe do t'a gjeni më mendin që logoni në Skype, ju mund t'a gjeni këtu, dhe aje që mund bëni është që pikërisht ju ofron një link, pra këtë linkun që po qifni unë e kopjova, ose mund të ftoni njërës, por ideja është edhe njërës që nuk kanë Skype-in, mund të përdorni po të njëti link për të loguar dhe për të bërë pjesë ati sesionit ose ati vënd takimi që juve keni kryuar. Pra letë marim rastin në një shëmbullin e një mësuse, ose një mësusi cili ka nevojë të japë një leksion për nxënësit e vetë. Atëherë ju leksionin mund ta përgatisni paraprakisht, t'ia çoni materialin nxënësve ose studentëve tuaj. Ata ose ato mund ta studiojnë, ta lexojnë dhe pastaj në një orë të caktuar ju të gjithë mund të vini së bashku për të mbledhur në platformën e Skype-it dhe praktikisht do jetë mësuesi ose mësuesja që do nisi sesionin, siç po bëj unë në këtë rast. Dhe konkretisht, mjafton të merrni këtë linkun, të shkoni në WhatsApp ose në email, ose ku do tjetër që ju funksiononi. Pra, aktualisht unë po logohem direkt te WhatsApp-i im, thjesht për t'ja ilustruar se si mund të funksionoj. Dhe linku mund t'ja qoni, pra po qoni web.whatsapp.com, do ju lejoj që t'futeni direkte në grupin tuaj, që t'futeni në WhatsApp. Dhe, mbasi i keni ndar linkun me personat që ju doni të ndani, pra, le të themi që unë po i bëj paste tani linkut të një nga postimet në grupin tim në WhatsApp. Këtë njëtë një gjë më të qoj me email, pra njëti link. Dhe aje që do ndodhi është që njerësi që do futen nga WhatsApp-i, ose nga qëfar dhe platforme tjetër, pra kur klikojnë linkun, do t'i dali diçka e kësajt forme, ku Skype-i automatikisht do i kërkoj të drejten nga browser juaj, nga kompjuteri juaj, nga celulari juaj, që t'jetë një të drejten për të përdorë kamerën dhe për përdorë audion e pajisjes tuaj, e mjetit me cilin ju do komunikoni. Që ju sigurisht du t'i thoni allow, pra pranojeni, dhe momentin që ju e pranoni, do t'ju japi opcionin që join as guest ose sign in. Nëse ju keni një përdorues tuaj në Skype, atëherë përdorni përdoruesin tuaj. Nëse nuk keni, mjafton të shtojeni të pra t'i bashkojeni sesionit si guest, si mysafir, mund vini emrin tuaj, Elvisi, po dhe emrin tim në këtë rast, dhe po ta klikoj join, pra bashkohu, do shohim që shumë shpejt do mlidhi me sesionin që unë kanë kryuar sa kajsh në platformën time. Dhe të përthemën test, penis të si mesaj, test. Dhe shifin që, sigurisht, unë vërën dy rastet e emrin tim, po dhe shifin që vjen ky sesion. Dhe në këtë mënyrë unë mund që edhe foto, mund që edhe kontakte, mund të flasë edhe me zë. Nëse kam nevoj që të pohem pjesë e këti diskutimi, atëherë unë të filloj start the call, pra mund të bëhem pjesë me zë dhe me video, por duhet të aktivizoj dhe videon edhe mikrofonin. Në këtë mënyrë ju mund të bashkoheni së bashku, pra 2-3 persona. Nëse keni nevojë thjesht ta bëni ta keni si chat të përbashkët, atëherë mund ta vazhdoni si chat të përbashkët, por është përdorim shumë i mirë sidomos për mësuesit, por këto tjetër që ka nevojë të krijojë një platformës, një vend takim të përbashkët online, pa kosto, dhe që mund të funksionojë në çdo rast. Uroj t'ju ketë shërbyer sa do pak dhe ju falenderoj për vëmendjen. Gjithë mirat.